Klubi i futbolistik Shkëndia konfirman firmosin e marveshjeve profesionale me 4 futbolist të rinjë të gjithë të rritur në shkollën e futbolit Kuqezi, Besar Trejepi, Florent Ramadani, Ensar Luma dhe Zia Merjani. Tash më kanë statusin e profesionistve. Mes fushori talentuar Besar Trejepi ishte risi e madhe në formacionin Kuqezi në fund të sezonit të kaluar, kur debutoj në ekipin e par dhe zhvilloj disa paracitje shumë pozitive. Si pasoj, kryesia është përblen me kontrat treveqare të, të cilën e ka firmosur sot në zyrat e klubit. Situatë e njajshme edhe me Florent Tramadani dhe Nsar Ljumën, të cilët bashkë me rëgjepin ishin dërpikat më të forta të ekipit unë nëntë të mbëdhjet në fitimin e titullit të kampionit, mëndërsa në fund të sezonit kishin minuta edhe me ekipin e parë. Ramadani dhe Luma firmosën kontrata dy vjeqare, ndërko pas disa viteve, huazim në skuadra tjera, Zia Mergjani, zhvillojë sezon shumë pozitiv me kuqizinjet, duke bindur kryesin dhe stafin teknik për t'i ofruar kontrat të re, një plus një në vit profesionalet të cilën e ka zyrtarizuar ditën e sotme.